Masat dhe rekomandime që nata e fund vitit të kalohet në atmosferë familjare dhe pa shumë tubime, kontribuoi që në mënyrë drastike të reduktohet numri i të lënduarve dhe numri i personave të cilët për shkak të konsumimit të tepruar të alkoholit kanë përfunduar në klinikën e toksikologjisë. Ministri Venko Filipqe thotë se është i kënaqur nga respektimi i masave, por edhe nga numri i ulët i intervenimeve. Mirë nuk za dijurnit e ekipis, por edhe nëso prethodnite godini desetina pregledi i prijemi vo urgentniot hirurški centar, sporedeno so 30 do 40 izminatite godini i desetina na klinikata za toksikologija, koja što na jedan način ne je urgenten internistički centar, isto tako mnogo pomalku sporedeno so 30 slučaji koji što bile primeni izminatite godini, što znači deka na vistina se počituvale merkite da nema proslavi, da nema grupiranje i to je jedna golema zasluga i na građanite. I kënaqur me numrin e ulët të personave të alkoholizuar është edhe drejtori i klinikës së toksikologjisë Ridvan Bajrami, i cili tha se qytetarët i kanë respektuar masat. Një pacient ishte në moshë 67 vjeçare, të tjerët ishin të rinë në moshë 22, ndërsa pacienti më i ri kishte 16 vjet. U tekot në novogodišnja noć imaše, kao što kaže ministar, 10 pacijenti alkoholni intoksikacije, akutni koji site bea zagriženi i pušteni doma. Од тие 5 жени, 5 мажи, од сите 6 беа малолетници, исто беа третирани и пуштени дома. Една имаше со акутна со наркотици, исто третиран, од другат беше пуштен дома. Në lidhje me festimin e natës së vitit të ri 2020, 29 persona janë pranuar në toksikologji, ndërsa në vitin 2019, 27 persona të alkoolizuar kanë kërkuar ndihmë në toksikologji.